Zakone që një milioner I shmang. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Rutina dhe zakonet janë ato që reflektoj ditën dhe suksesin ton. I sukses shëm bëhesh nuk lin. Ja qëfar ka zgjedhur të mos bëj një milioner? 8. Të punosh për të tjerët. Në shtetet e bashkuara, 2/3 e milionerve filluan si sipërmarrës me pak dollar në xhep. Nuk është e vështirë të kuptohet se, nëse punon për dikë tjetër, mundësia për të spikatur reduktohet bindshëm. Fillo sa më shpejt një projekt tëndin. 7. Të flesh shumë. Të zgjohesh herët nuk është vetëm çështje për pikmërie, por kështu përfiton nga çdo minutë e ditës që të jesh më produktiv se të tjerët. Tim Cook, CEO I Apple, I përgjigjet emailëve në 4:30 të mëngjesit, ndërsa Jack Dorsey, themeluesi I Twitter, del për vrap dhe mediton në 5:30 të mëngjesit. Ata e investojnë kohën e tyre në zakone pozitive që japin fryte për të ardhmen. 6. Të bësh gjithçka vetë. Pjesa më e madhe e njerëzve që kanë pasur sukses si sipërmarrës kanë pasur një mentor plot përvojë që kanë ndarë me ta njohuritë e ti. Nuk është keq që të duash ta çosh një projekt deri në fund vetë, por duhet të ndjesh mbështetje dhe, mbi të gjitha, duhet të kesh sigurinë se në momente të vështira ke dikë që do të jap një këshill. 5. Të shohësh televizor në kohën e lirë. Faktikisht, pjesa më e madhe e programacionit televiziv nuk zgjeron njohuritë, por, krejt e kundërta, I kufizon ato. Për të përgatitur mirë për të ardhmen, duhet të përqendrohesh te zgjerimi I njohurive të tua dhe mënyra më e mirë për ta bërë këtë është duke lexuar sa më tepër. Nuk I dihet kur se ku do të jesh nesër dhe çfarë njohurish do të duhen. 4. Të mos bësh aktivitet fizik. Pjesa më e madhe e sipërmarrësve apo individëve të suksesshëm kalojnë të paktën një orë në ditë duke stërvitur trupin e tyre. Një trup I shëndetshëm ruan mendjen të shëndetshme dhe, kështu, të mund të kesh dy fishin e rendimentit në të gjitha fushat e jetës tënde. 3. Të mos planifikosh. Pa dyshim, një nga karakteristikat e shumicës së milionerëve dhe sipërmarrësve është kapaciteti I tyre për të planifikuar me detaje çdo hap që do t'i çojë në sukses. Nga ana tjetër, ata gjithmonë I vënë vetes qëllime reale dhe jo utopi, të cilat veçse do I frustronin. 2. Mos të marrësh asnjëherë rreziqe. Të mos gabosh asnjëherë do të thotë vetëm një gjë, nuk e tentuar asnjëherë asgjë. Të rrezikosh, edhe nëse dështon, do të thotë të mësosh gjëra të reja dhe se çdo ditë do jesh më afër objektivit tënd. 1. Të mos kujdesesh për pamjen tënde. Të vishesh mirë, të kryesh, të lustrosh këpucët janë gjëra që nuk duhen bërë vetëm në raste të veçanta. Nuk I dihet kur se kur mund të takosh personin që mund të të japë mundësinë e jetës tënde.